Të nderuar miq, përshëndetje. Sot do të flas në 10 minuta për 10 ndryshimet strategjike të cilat do të ndodhin në planet në botën post-koronavirus. Për gjithë ju që më shihni për herë të parë, unë jam Kreshnik Osmani, kryetari i Partisë Shqiptare dhe u do të qëndroj vazhdimisht me ju në çdo ditë për të folur për ngjarjet dhe zhvillimet më të rëndësishme që lidhen me ne, me të gjithë ne, me ngjarjet që ndodhin në botë, në vend, në rajon, për të parë dhe për të kuptuar ku jemi dhe ku do të shkojmë. Atëherë, për të kuptuar se cilat janë 10 zhvillimet strategjike në botën e re post-koronavirus, ne duhet të përpiqemi fillimisht të kuptojmë se nga po vim. Bota erdhi me njëherë, pra, për para se të mbrim të koronavirusit, vim nga një luftë e ftohtë, vim nga rënja e bashkimit sovjetik, kemi rënjen e komunizmit, pra kishim një luftë të ftohtë, nga pas lufta e dytë botërore e deri në vitin 1990, kemi më pas, si më thënë, lindjen e një rendi të ri botëror i drejtuar nga Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe ishte globalizmi, pra, që filloi më një herë pas luftës së dytë botërore. Kishim pas 11 shtatorit, kishim epokën e luftës kundër terrorizmit me rënjen e kullave në New York, kishim më pas krizën ekonomike të rëndë dhe më të vështirën ekonomike botërore në vitin 2008, më pas në 2020 vjen dhe e viziton botën vizitori i rrezikshëm që quhet koronavirus. Bota pas koronavirusit, ashtu siç e kemi thënë, do të jetë shumë më e rrezikshme dhe shumë më e vështirë se ajo që ka qenë deri më sot. Humbësit më të mëdhej të kësaj përplasje në këtë botën e re do të jenë normalisht Shtetet Bashkuara të Amerikës edhe Kina, bashkë me ta diçka më pak edhe Rusia. Humbësit ndikimet e koronës do të zgjasin për disa breza, do të kemi ndikime afat shkurtra, do të kemi dhe ndikime afat gjata. Ndikimet afat shkurtra do të jenë për 2-3 deri në 5 vitet e para. Humbje jetësh, ndikimet sociologjike, psikologjike, ekonomike, ndikimet në rrafshin psikoemocional, ndikimet në këtë dimensionimin e njeriu të ri, të trembur, të friksuar nga kjo korona që po merr jetë njerëzish. Dhe ajo që duhet të përpiqemi të kuptojmë është se kjo koronavirusi, pra, do të jetë një turning point, pika e kthesës për mbar zhvillimet në gjithë botën. Ndikimet do të jenë sociale, ekonomike, psikologjike, ideologjike, mendore, shëndetësore, ashtu siç e tham, për një ose dy vitet e ardhshme dhe më pas do të kemi zhvillimet e mëdha. Cilat janë 10 ndryshimet strategjike shkurt, shumë shkurt, në pika të përmbledhura pas një studimi dhe një kërkimi që kam bërë nga një pjesë e rëndësishme e qendrave të studimit në Perëndim dhe në Lindje, kemi mbritur në një përmbledhje të tillë. Numër 1, fundi i luftës së terrorizmit. Triliona dollar të shpenzuara nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk do të shpenzohen më. Amerika ka shpenzuar aq shumë para për atë që u quajt lufta kundër terrorizmit dhe organizatave terrorizme, terroriste, dhe më pas u vendos kthejmë trupat në shtëpi, edhe nga administrata Trump, edhe nga administrata Biden për tërheqjen e trupave vendimi më i fundit nga Afganistani, u pa qartësisht që lufta kundër terrorizmit ishte një luftë e cila i shkaktoi Amerikës hemorragji të mëdha, por që zbuloi gjithashtu se në vetvete organizata terroriste mund të jenë produkt i shërbimeve sekrete të involvuara në prodhimin dhe në fabrikimin e tyre. Dy, fundi i globalizmit. Do të kemi një atë që quhet restricted globalization, apo një globalizëm i kushtëzuar që nuk do të jetë i ngjashëm atë që ka qenë deri tani, qoftë në lidhje me tregtin, qoftë në lidhje me shërbimet dhe me natyrën e trajtimit të teknologjisë në të ardhmen. 3. Do të kemi rënjen e rendit botëror aktual. Henry Kissinger, dhelpra e madhe e gjeopolitikës amerikane, ka thënë do të ndryshoj rendi i ri botëror përjetësisht, pra një herë e përgjithmonë. Bota do të hyjë në një kaos global ku të gjitha vendet e planetit nuk do të pyesin më për asnjë autoritet ndërkombëtar.
në Gjenevë, në Zvicër, ju e patë vetëm pak para se të largohi administrata Trump, në unanimitet shtetet ndëshkuan, shtetet e bashkuarat Amerikës, dhe, si me thënë, dënuan racizmin e shtetet e bashkuarat të Amerikës në Gjenevë. Sigurisht kjo mund të ishte një qasje globalistëve për të sulmuar qasjen e Donald Trumpit, nuk duhet hyrë në këtë analizë, por nuk ishte ndodhur kur më parë që në unanimitet vëndet të dënojnë racizmin e ushtruar për shtetet bashkuarat Amerikës, çka të regon qartësish rënjen dhe ulljen e autoritetit të shtetet bashkuarat Amerikës në përbot. 4. Zhvillimi strategjik i 4 do tjetë i lidhur me luftën e re të ftohtë që do të nisë për 3-4 dekadat e arshme ndërmjet Kinës dhe shtetet bashkuarat Amerikës, pra sigurisht do të kemi në krahun e Kinës aleatin e saj më besnik që është Rusia. Kina është duke lëvizur fort në detin e Kinës jugut dhe po sfidon hapur Amerikën dhe kjo do të nxisë një luftë të ftohtë ndërmjet këtyre dy vendeve. Lufta e ftohtë e cila do të jenë shtetet që do të rreshtohen në boshtin ruso-kinez dhe cila do të jenë shtetet që do të rreshtohen në boshtin amerikan, kjo mbetet për të parë në vitet e ardhshme. Por që do të ketë lëvizje të pllakave tektonike të gjeopolitikës botërore, do të ketë prej vitit 1945 deri në vitin 1990, para shkërmoqjes së Ish-Bashkimit Sovjetik, kishim një luftë të ftohtë e cila zgjati për disa dekada dhe e tillë do të jetë edhe lufta e re e ftohtë që ka nisur ndërmjet boshtit amerikan dhe boshtit ruso-kinez. Ndryshimi strategjik i 5, forcimi dhe konsolidimi i diktaturave. Bëni kujdes. Sidomos ne që jemi në Shqipëri, jetojmë në diktaturë. Të drejtat e njeriu do të jenë në rrezik të madh dhe nuk do të pyes më asnjë ambasadë për të drejtat e njeriu, për liritë, për shtypin dhe për demokraci. Këtu do të lind debati nëse shtetet autoritare dhe diktaturat janë ato që do të përcaktojnë të ardhmen e planetit apo do të ketë ende liri. Këtë hapni sytë sepse jemi në rrezik ne si shqiptarë. 6. Për shkallëzimi i krizës së perëndimit. Kemi një krizë ndërmjet Amerikës dhe Evropës, kemi një krizë brenda Evropës, kemi krizën e emigrantëve në Evropë, kemi krizën e NATO-s, kemi krizën identitare në cilën ka hyrë Evropa dhe krizat e tjera ekonomike që lidhen drejt përse drejti me rritjen e Kinës. 7. Nisja e rënjes së Amerikës nga leadershipi i planetit tashmë është një fakt dhe zhvillim i pandalshëm për cilin flasin raportet më prestigjioze amerikane. Raportet flasin qartësisht se ky është fundi i drejtimit të planetit nga një fuqi e vetme, që janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të tjera fuqit do të rriten dhe do të dalin dhe Amerika është sot në krizë sepse ka humbur autoritetin e saj nëpër planet dhe humbja e autoritetit të Amerikës sipas raporteve amerikane është shumë më e rrezikshme se rënja ekonomike dhe disfatat dhe disfavori ekonomik, sepse ekonomia mund të rikuperohet ndërsa autoriteti është shumë e vështirë. 8. Ekonomia dhe prodhimi, fundi i copëzimit ekstrem të prodhimit të pjesëve të ndryshme të industrisë apo teknologjisë sipas metodës së ekonomisë së globalizme. Prodhimi dhe më pas bashkimi i pjesëve të një produkti apo të një teknologjie caktuar në më shumë se 50 shtete bien kundërshtim flagrant me të drejtat e njeriut, me ekonomitë kombëtare, me sigurinë kombëtare të shteteve. Natyra e shërbimeve dhe shpërndarja e financave brenda një shteti të caktuar gjithashtu do të ndryshojnë në botën e re. 9. Përcaktimi i rolit të rrjeteve sociale në botë, deri tani rrjetet sociale kanë përfaqësuar një revolucion të madh tërësisht të pakontrolluar, rregullimi dhe kontrolli i rolit të rrjeteve sociale, ndarja e rrjeteve sociale dhe internetit në botë, në internet amerikan dhe në internet kinez do të ndajë, do të ulë dhe do të kontrollojë më shumë ndikimin e rrjeteve sociale në botë dhe do të ketë një ndikim më të ulët të tyre dhe 10, ndryshimi 10 strategjik është i lidhur me lindjen e mesme, lindja e mesme e re do të lind pas një lufte dhe një shkatërimi të madh në botën post-corona. Lindja e mesme do të ndahet në disa shtete, do të kemi copëzime fatkeqësisht, zonat do të jenë të ndara ndërmjet ndikimit të Turqisë, ndërmjet ndikimit të Iranit, të Izraelit dhe
ndoshta edhe të Arabisë Saudite dhe të ndonjë faktori tjetër arab, do të kemi një ulje drastike të ndikimit të Arabisë Saudite në vendet e Xhirit, por edhe në ndikimin e Arabisë Saudite në vendet islame në përgjithësi, do të kemi ndikime të jashtëzakonshme të lidhura me fundin e epokës së naftës, qoftë në vendet e Lindjes Mesme, qoftë në vendet e Xhirit, por edhe në pjesën tjetër të botës, do të jetë epoka e post-naftës. Epoka e fundit të naftës do të jetë një epokë e re për botën, e cila do të shoqërohet me dhimbje të mëdha. Këto ishin 10 ndryshimet strategjike për cilat unë ju premtova se do t'ju aflas në 10 minuta. Ju faleminderit që më dëgjuat, ju kërkoj të na mbështesni ne, Partinë Shqiptare Radio, kanalin tonë në YouTube, duke parë tek përshkrimi dhe duke na mbështetur me të gjitha mënyrat që keni në dispozicion. Ju falenderoj për vëmendjen, shtypni like, subscribe dhe shkruani të komentet mendimet tuaj. Do të shihemi shpejt, bashkë, faleminderit.